220.000 euro flori të vjedhur, shqiptarët bëjnë namin Itali. Policia italiane ka vënë pranga 15 shqiptarë të akuzuar për vjedhje banesash dhe biznesesh në Como, Itali. Mediat italiane shkruajnë se shqiptarët e arrestuar janë përgjegjës për 15 vjedhje të ndodhura në provincën e Como, Milano, Monza, Lecco, Bergamo, Lodi, Cremona, Varese, Brescia dhe Genova. Shqiptarët rezultonin se vepronin të ndarë në 5 banda të ndryshme, që kryenin vjedhje në veriperëndim të Italisë. 15 arrestuarit që janë pjesë e grupeve të ndryshme dhe jo të lidhur me njëri tjetrin janë pothuajse të gjithë me origjinë shqiptare dhe kanë precedent penal për krime kundër pronës. Policia ka arrestuar thesarin e tyre me sendet e vjedhura, të cilat kushtonin 220.000 euro.